Labino Tregja i tashmë ka udhëtuar drejt Zvicrës dhe nëse nuk gabojmë gjendet në aeroportin e Zvicrës sepse sapo ka arritur atje, ku e falenderojmë shumë që e mundësoj këtë bisedë. Lab, përshëndetje. Përshëndetje, unë kisha pas dëshirë të më ftoni sot të promovoj ekipin tim me Blero, po pasi që e kisha një ankth gati binje muaj apo më shumë se një muaj, meqense kam pas ankth çdo gati një ankth dhe stres dhe një fobi, gastrofobi të mbrëmshme që nuk kam mujtur ta menaxhoj veten gati 25 vite, edhe kohën e fundit mu paraqit ke baba im si kur të ishte në lomën time të gjumit, që ai si kur më thot ende nuk i ke kry amanetin që duhet me kry. Me qenë se ju thot ma heret po ju them që nuk duhet të marri hakun të vraj atë, por në të vrej drejtësia. Sot në Evropë, në Kosovë dhe gjithë botën ekziston drejtësia, ekziston gjykata, ekziston prokuroria dhe unë kërkoj dhe po nëse nuk ekzistojnë këta të tjerë, janë zhdukur kjo drejtësia, ekziston drejtësia e Zotit, i kushim falë cili është një. Lab, sigurisht ne nuk e menduam që do të shkoni ta vresni ato ose do të përplaseni fizikisht me të. Thjesht në idenë që do ta vini para drejtësisë. Po i shkojmë rradhazi, Lab, të lutem, duke qenë se nuk kemi edhe shumë kohë, ju kemi pritur gjatë. Të lutem i shkojmë rradhazi. Ju e keni shkruar se keni gjetë kriminalin që ka kryer krime ndaj familjes suaj dhe në Rahovec e jo vetëm. Çka ka ndodhë saksisht në vitin 1998? Prej datës ka qenë afërsisht data 22 dhe 25 kurik 1998, nuk më kujtohet sakt data, ora ka qenë 10 mëngjesit, në post blokun e dytë në hyrje të Rahovecit, Trajko i ashtu quritur, Trajko, ju e dini, ja kam pustuar dhe bjemrën e ti, me kriminal të tjerë, ato të tjerë nuk i kom njofur, e kanë marë para duart të mija, babajnë tim, para duart të mëmi tim, dhe më të në gjyshi tim, lëndrit. Si që thash, Labi aktualisht gjendët në aeroport në Zvicër dhe sigurisht ka edhe probleme me internetin. Ne shpresojmë që shumë shpejt do të rregullohet dhe shumë shpejt do të kemi sërish në një lidhje të drejt për drejt. Ai, si që e thame, ka shkruar një status në rrjetin e ti social në Instagram e po ashtu edhe në Facebook, ku postjera që të regojnë të gjithë situatën që ka ndodhur në vitin 1998, për mes të cilit të regojnë po ashtu që i amori nga duart babajin e ti serbi për cilin edhe flet, pa madje ka publikuar edhe fotografin e ti sigurisht. Lab, po, deri tash, Lab, të lutem, nisë edhe njëherë që ka ndodhi saksisht në vitin 1998. Prej datës 20 koriku, deri datë 25, ne kur jemi kësyrë në Rahovec, dhe më të mbas barimit të ofenzivës e parë, jemi këtu në post bloku në dytë, të cilën kanë qenë matrapaz, kriminel, ku di unë, nuk i kam njohëtur ata polisë tjerë, e në kanë dalë neve, ne kemi qenë me golf nisht në ato kohë, edhe me një përkulic, e në gjytur në vetur në babaj tim, bi 25 vetë antartë të familjes time, dhe babaj tim e kanë dalë me njerë aty, ka qenë Trajko, këj polici cili ka qenë dhe kumshiu jonë, kemi larkë shtëpijat, dhe më tonë 50 metrë dhe 100 metrë shtëpijat vjetra, ku është gjyshi im tani jeton aty, më tonë në atë lagje, dhe e ka marë babën tim, dhe e ka marë të duar. Në momentin kure burgosën babajnë, kure morën babajnë, qëfar ju tha dhe sa ishte vështirë për juve si fëmi, për edhe për familjen? Prandaj atër kam pas vetëm 16 vjeqë, e thanë ti ki marë pjesë në UQK, ti po të kërkojmë, babim ka qenë një bjond me sytë kartra, e thirë ke rusë, i tha ti e ajde rusë këtu, ti po të kërkojmë, ti tha ti ki ndimu që kënë, na kemi prova gjitha, dushmarë tha në post blokun. Kure kanë liruar, dhe më thënë, unë nuk kam mujtë ta njofi babën tim, sepse e kanë bën njerin si ku 7 veta, më konë, qaq e kanë rau brutalisht. Bas një 10 dheri 15 dit e kanë liruar, dhe për sëri e kanë marë në nishë. Në burgun e nishit e kanë martirtuar shumë, e kanë liruar bas një kohet cile ka financu, ka paguar për mu liru, dhe pas një kohet kanë ardhë me familjen time, kanë ardhë komplet në Zvicër,
po për shkak maltretimeve, torturave të bëra nga ky personi dhe personat e tjerë të cilët unë nuk kam informata për të tjerë, po kam vetëm për këtë. Jemi 25 dëshmitar, babi im ka marrë të më në kthizën e tij, ka marrë si një vezë, domethënë si një vezë ju ka bërë për çak torturave dhe rrahje brutale që ka pas, dhe mbas 3 vite ka vdekur nga kjo, nga pasojat të burgut. E kjo më radh. Edhe nga ajo dita, po nga ajo ditë çfarë ka ndodhur? Gajo dita, unë kam angth, nëna ime 37 vjetë që kam e të pabur, në ka këqyrë dy sytë tona për në menarit, amanetin e babaj tim, amanetin dhe edukatën dhe kulturën e familjes, nuk është martuar kur, në ka kryu obligimin e babaj tim me ndërshmiri, menarit neve, edhe në i ki, dhe më thënë, që 25 vjetë, 5 vjetë ne nuk flejmë rahat, edhe ka ardhë kohë që unë kam kërkuar që 25 vjetë për mu balafaqu me në mënyrën edukativ, mi e thënë ati pse ma ki burgos babën. Qatë ka bot keqe babim, aq, e kam gjetur, ja kam shkujt privatisht, nuk më ka këthy. Kur ja kam shkujt në koment të ti, a i ka njës më përgjith, unë e kam qenë një policin dërshëm, edhe kam kry atë obligimin, ato që më ka uzu Serbia në atë kohën. Por nga një që keni kuptuar, Lab, kush është Trajko Roganovic, ku është vendodhja e ti, qëfar bën aktualisht, cilat janë informacione që i ke marrë? Nuk e di, unë ka marrë informacione, miliona informacione vepra, dhe më thënë që kanë prova njërzia që Marishevës, që a i ka torturu, i ka masakru, Pustasel, Krusht Male, e shumë, e Rogovët Hasit, e shumë, e shumë e rallë, po unë flasë vetëm për atos që kanë vepra dhe që më falë, atos që kanë prova të mija, që kanë familjen time, dhe më thënë atos që kanë pasu të mija, pa gënjështra, pa asi gjo, sepse ku shqirimtarët të tonë si Ashim Thaqi, si Kadri Veseli, shumë të tjerë, po gjikohen pa lidhe, po gjikohen atje, pa kufa provën, kurse kriminelet janë të liruar në për gjithë botën, të cilën kanë vëra, kanë masakruar pleq, gërat në Kosovë, dhe asë një nuk është burgosur, kjo nuk është regu, nuk është ku është ajo haga. Me qëse, kjo është, më falni, kjo edhe gazeta, një gazeta zyrtare e Serbisë, e pashu në informacion, një gazeta zyrtare e ka shpal, emrat, edhe ndërto, edhe emri këti është që është si dyshuar i hagës. Edhe aja është sot i liruar. Kjo nuk është normale. Por a ju ka kontaktuar ndokosh prej institucioneve përgjegjëse pas këti reagimi publik që në fakt bëri bujë të madhe? Po, në mëngjes më ka kërkuar një policë, më thënë, unë i kam thënë që do të vi javën tjetër, të japi dëshmitime, nëse ka nevoj dëshmonë dhe nëna ime, goca i gjagjaj tim, djali gjagjaj tim, gjithë familjarët e mi, gjyshi im, gjyshja ime, ne emi 25 antarë që kemi prova që Trajko e ka marrë në parasyve tona babajnë tim. Por, Prokuroria Speciale Sigurisht e Kosovës ka mundësi që të dënoj kriminalet serbë dhe jo vetëm në munges. Pret që Roganovic të trajtohet dhe të dënohet pasi siguraj edhe shumë të kriminal të tjerë, si që thatë, fshihen në për Serbi dhe vendet të tjera, shpesh edhe me identitet të rrajshëm për të ikur nga drejtësia në fakt. Ka qenë edhe Markovic, i cili parasyve të mi, një muj për pare i ka rafur babajnë tim të dalja drejtim Malishevës, dhe më tënë Marko Filipovic, edhe aja është i kërkuar dhe si dishim nga Haga. Unë nuk kam, dëgjonë të emi të qartë, unë nuk kam me të tjeret, unë e di që kanë bokrime, po unë kërkuaj vetëm drejtësi për babajnë tim. Ato që e kom pa, që nuk ka, që kam prova, që nuk ka dyshime aty që është gënjeshtër, e kam 25 antarë, nuk kam mujtë të flej, kërkoj falje dhe familjes time, nënës time, bashortës time, gjyshin tim që e kam këthy atë dhimbje, që e kam binizet vjeqë, po unë kam përkraj prej kuriotarit komunës partit më ka thirë Zotis Smail Latifi, kam përkraj nga, dhe më thënë, shoqate darjur nga luftë nga komunë e Ravecit, që ata më përkrajnë dhe kanë dëshmi edhe ata për babajnë tim, dhe më thënë, e kanë, sepse edhe ne kemi shkruar gjithë qka që ka ndodhë në Ravecin tonë. Unë nuk jam kunder me gjithë Serbin, asë nuk jam kunder me Malazez, asë kërkon. Unë kërkoj dëshmi, unë kërkoj ato drejtësien time për babajnë, për djerën babajnë tim, pëse ma ka marrë babajnë tim? Babajnë mim ka qenë një aferist, një biznismen shumin njohur, një human, shumin njohur në Raoves, një i kryer shkollë që ka kryer bujqësi, ka punu në podrumin e vjetër në aso kohë, ka qenë i dashur për gjithë, nuk ka bo kërkujt keqë,
A kupton, edhe kjo, e kanë larguar nga puna në atë kohën, si gjithë shqiptarët që kanë larguar, edhe kështu me radhë. Në fund të postimit realisht ke shkruar asnjëherë deri në frymën time të fundit, nuk në ndaloj duke e kërkuar drejtsin. Cilët janë hapat e më tutjeshëm për ta vënë drejtsin në vend lab? Unë do të kërkoj nga Kosova, pas jam edhe me pasport me nështetësi zvicrane, unë do të kërkoj njeri, dhe më thënë, qka do të reagon prokuria e Kosovës, ose gjithësësi do të kërkoj edhe nga Haga, dhe më thënë, ose dikush do më kërkohet nga Haga, dhe më thënë, do të kudi unë, edhe po presë nga organe të drejtësi, sepse unë kam dëshmi, do të adin, unë kam që 25 vite këtu në shpirt, nuk mujtë të flej, jam një artist, kam bo shumë kanga për babajnë tim të ndjerit, po ende mu gjumi nuk më zënë, ka do njerë që nuk flejës 2 orë, as një orë, kur një kriminel shëtitet shumë lirëshëm në për qytetet, në për Evropë, është edhe një, më falni, unë nuk jam kundër komunitetit Ashkali, ka shumë Ashkali ose Romë që kanë qenë në Rahovec, a i tjunë edhe luftatar të UQK-s, por është edhe Agimi që ka bo krime shumë të mlaja, një nasokua e ka qenë, tash është jeton në Gjermania, por në Serbi, e kini në komentet ati, i thot, e kam lezu qita komentet në fotet, thot, o brate, ka kusmi, a nuk thejet më kua e vjetër që shkena bo, a kuptona jo, e kështu me radhë në kua në gjuën sërbe. A kuptona, këto njerës dhëtë mu marga e të sëria, dhëtë mu zëmë, dhëtë mu pytë, se kanë bo kryme, kanë vra shqiptar, kanë vra fmit, gratë, e kështu me radhë. Lab, unë po shpresoj që s'kemi në studio në momentet kur t'vesh në Kosovë për të dëshmuar si që dhe edhe më parë dhe ta vazhdojmë bisedën, pasi e kemi kohën te për të limituar. Unë falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe takohemi në këtë studio ku po sjera është do t'flasim edhe për projektin të në të ri muzikor. Falenderoj shumë, ju sugjeroj gjithë vendas të mi të rakumunës të Rahovecit të bëni njësoj nëse keni prova, të bëni njësoj si kam bërë unë. Sepse drejtësia nuk duhet me upë besim të drejtësia, fund drejtësia do të delë në shesh, jam i sigurt, e kështu me radhë. Falënderit lap shumë, të uroj rrugë të mbarë deri në shtëpi dhe si që thash takohemi në studio, miru pafshim. Këtu e përfundojmë dashur miq kësaj edicion të studio sa, falënderit që na keni ndjekur, ndërsa ne bashkë takohemi nesër. Miru pafshim.